Në bazë të moshës. Po janë në 9 vjeç fëmia. Çfarë ti thot 9 vjeç? Dhe në momentin që vjen cikli, bëhet një bisedë për të pasur një kujdes të shtuar. Unë e di që bëhet më përpara, Rodina. Unë mendoj që çdo prind dhe çdo nën me fëmijët e tyre, as ju psikologët nuk e dini se si ta parashtroni, për si prasi, të kujdesshme për të mos ja si ta hapi nëna një bisedë seksi me vajzën. Deri në moshën 18 vjeç, pra për të mos kryer, për të mos qenë derisa të jenë gati. Por unë do doja të pyesja për elementet psikologjik, se çfarë i shtyn adoleshentët e moshave të hershme për të kryer marrëdhënie seksuale të hershme, të cilat janë komponent dhe arsye psikologjik. Pra, dëgjoj, flasim për adoleshentët të cilët nuk kanë dhe nuk e din, pra pjekuria e tyre konjektive nuk është ende gati për të kuptuar pasojën e veprimeve të tyre. Pra që kërkojnë një validim të menjëhershëm, të jashtëm, apo kënaqet menjëhershme të një instiktit të tyre, apo të qenit në grup, apo të një kontakti fizik, e cila precipiton deri në kontakt seksual, dhe mund të gjejë dhe të papërgatitur, apo në raste të ekspozuar ndaj problematikave seksuale, etj. Pra, komponenti emocional, mënyra se si adoleshenti, çfarë shtyn adoleshentin apo të riun, se ne po flasim këtu për shëndetin e marrëdhënieve seksuale. Dhe komponenti psikologjik është shumë i rëndësishëm se çfarë shtyn një individ. E shtyn për të kënaqur instiktin e vet, pra është instiktive. E shtyn për një rregullim emocional, si në rastin e hiperseksualitetit. E shtyn për të shkarkuar tensionet, si në rastin e një ankthiozi. E shtyn për një kënaqësi momentale, si në rastin e një depresioni. E shtyn për të përsëritur një marrëdhënie toksike, traumatike, e cila përsëritet si në rastin e një stresit post-traumatik. Pra, komponenti psikologjik që ndodh në të ashtuquajturën marrëdhënie ku brenda kësaj marrëdhënie intime është edhe raporti seksual, bëjnë diferencën e atyre që quhen marrëdhënie të shëndetshme dhe marrëdhënie jo të shëndetshme seksuale. Para se të dalim edhe një fjali, para se të bëni një pyetje në radhë, pra para se të filloj marrëdhënia seksuale trupore, ajo fillon shumë më përpara, që në mënyrën se si individi krijon raportin marrëdhënie me veten dhe me të tjerët. Pra, një individ që e njeh veten dhe ndërton raporte fair apo të sinqerta me të tjerët, sigurisht edhe në marrëdhëniet intime do krijojë marrëdhënie shumë të shëndetshme. Po, në momentin që individi nuk e kupton veten, ndërton raporte të shtrëmbura si kompensimi me të tjerët, këtu fillon deformimi dhe reflekton edhe në marrëdhëniet intime. Si të shprehet një prind me një fëmijë në një moshë 8, 9, 10 vjeç? Njerë, fëmija zakonisht ardhja menstruacioneve ka filluar që në mosha më të vogla. Oke, thamë atë, si t'ja shpjegoj mbrojtjen? Po të them, në fillim duhet t'i shpjegojmë se çfarë ndodh në trupin e kësaj vajze. Çfarë ndodh? Dhe pikërisht, unë prandaj e thash që nëna, së bashku me vajzën duhet të kontaktojnë patjetër me një mjek ginekolog. Unë si mjek e ginekolog e kam pasur plot raste, ku kanë ardhur me vajzat e vogla, kam nesër prap do një ekografi të një vajze të vogël, që vjen, tashti është në klasë të 8, po ka ardhur disa herë me nënën e vet, por arsye ginekologjike të menstruacioneve jo të rregullta etj. Ajo vjen dhe me kokën të ulur, dhe nuk diskuton fare asgjë, flete jëma, sepse është e trëmbur, dhe unë në këto moment i thash jëmës, më prit pak për jashta të flas njerë vetë me vajzën. Po tha, ajo ka vështirë të flasi, ashtu si flet me shoqet e saj, dhe fillova t'i spjegonja se çdo të thot, çrregullimet të ciklit që ajo ka, kush janë menstruacionet, si vinë, si punon vezorja, etj. Dhe dua të them, kështu fillon komunikimi i parë. Ndërsa, për atë që tha Rodina, në lidhje me disa komponent, mua më kujtohet që ne kemi bërë një studim me shkollat e mesme të Tiranës, me nxënësit e viteve të 10, 11 dhe 12. Studim në lidhje me raportet seksuale, kur i kanë kryer me një shok, si kryen etj. Dhe shumica e këtyre